Shakespeare rikthehet sërish në teatrin eksperimental, por këtë herë me një komedi. Shumë zhurmë për asgjë, duket se vjen pikërisht në momentin kur për teatrin bëhet shumë zhurmë. Por për te i kësaj, drejtori, regjizori dhe aktorët duan vetëm të përqendrohen në premierën e kësaj komedie. Nuk mund të jetë kur, ka qenë gjashme me një dashuri që tregon ajo? Se, çfarë shenjë është dashuria ka treguar? Për regjizorin italian Carlo Sciacalluga, kjo është një vepër që thërret lirinë e mendimit dhe tregon qartë që një femër ka nevojë për mashkullin, po aq sa një burr ka nevojë për një grua. In un conflitto vero, è un dramma della gelosia, del possesso maschile. Në skenë do të shihni një konfrontim të vërtet mes meshkujve dhe femrave, një debat i madh për lirinë e gruas, një dramë të shoqërisë me shumë ritëm, por që ka një fund të lumtur. Ndryshe nga tragjeditë e tjera të Shakespeare-it, kjo flet me gjuhën e komedisë, e na jep një mesazh të qartë se nëpërmjet komunikimit arrihet gjithçka. Në këtë pjesë është edhe liria, ajo e mendimit, liria për të dhënë shumë çka. Nën regjinë e Carlo Sciacallugës, në komedinë Shumë zhurmë për asgjë, aktorët edhe do të kërcejnë, edhe pse një sfidë e vështirë për disa, aktorët duket se ja kanë dalë. Jam shumë e lumtur që kam këtë personazh, që përfaqësoj këto femrat që duan të jenë të lira, që duan të zgjedhin vetë për jetën e tyre, që nuk duan të japin llogaritë të tjerëve për zgjedhjet e tyre. Po që e bëjnë këtë me humor, jo vetëm me kokëfortësi, se Beatrice është dhe shumë kokëfortë. Dhe, si që tha Carlo, falë inteligencës, edhe ndryshojnë. Qenia njerëzore bën çuditëra njëherë. Në këtë vepër, ti mund të gjesh të gjitha palët, të gjitha karakteret, të gjithë llojet e tipologjive njerëzore brenda një shtrese, brenda disa shtreseve, brenda gjithë shoqërisë. Pra ka të pasur që kanë gjithçka dhe që prapë nuk janë të kënaqur, ka të varfër që ndoshta nuk kanë absolutisht asnjë gjë, po janë shumë të lumtur sepse jetojnë mirë me atë që kanë. Kjo shfaqje ishte parashikuar të çelte sezonin artistik në fund të shtatorit, por për shkak të koreografisë dhe lëvizjeve në skenë, Çelo Aliaj u dëmtua, e kjo kohë duket se ka mjaftuar për të përgatitur edhe më mirë trupa. Aktorët premtojnë të përcjellin këtë fundjavë në teatrin eksperimental, një komedi të realizuar artistikisht.